Spak po luan në kompjuter lojën e vetë si ko pushimesh që është, kërkon nga KSZ informacion për tenderin e kompjuterve të vejgjel, pajisjeve elektronike të identifikimit të votuazve. Bën si kur harron kompjuteret të ndenjë, krimet të ndha zgjedhore që kanë emër mbi emër kryeministrin. Si shduket me siguri kjo na qënka ajo goditja fatale që lajmëroja i analisti i Mosvarëm në Qershor, kur tha prisni se nga mesi i verës tani jemi drejt fundit do të dëgjoni çudira. Dhe po dëgjojmë. Namin po na bë kërka spaku i partis, po na mbush mendjen se është mbi palët e se po heton zgjedhjet. Do më thonë po i nxjerr ujin e zi krimit zgjedhor, ashtu si që bëri me dosjet 184 dhe 339 e përgjimet e bild, të cilat i varosi buza gaz, si që bëri me bisedat e zbardhura, por të kyçura nga vetë spak në Sky Encroachat, ku del qartë që rama e bandat janë një, si që bëri me denoncimet e PD-s për krimet elektorale të 2023-shit, të cilat ose nuk i prek ose i transferon si dosjen e Dibrës. Diku ande nga rrethet, si që bëri me spostimin e votuesve deri dhe në Himar tani me blerjet e votave, me përdorimin administratës, me veprat kriminale zgjedhore të Ramës, me përdorimin e paras publike për fushate shumë të tjera. Spak po kërkon informacion për ato pajisje që në 2023-shin u plasën në për kamione nuk dihet ku përfunduan. Më sakt, Spak nuk e di dhe gjithë këtë furtun në gotë në e shetë si stuhi në detë, ndërkohë që s'është asgjë përveç se një balo me maska në periferin KQZ, pjesë e oborrit pushtetit në fund të së cilës KQZ do të diagnostikohet pas shumë pjellje e rezultate është të grabitura e virgjër.